Kosovë, në ty do të lë gjurmën time. Ishte ky betimi për para të cilit votrake të shkollës Hasan Prishtina në Obiliq kremtuan 16 vjetorin e pavarësis. Këngë e valle janë ato që e shoqëruan këtë program artistik gjatë gjithë kohës. Në një ditë si kjo, kur historia rikthen dhimbjet, sakrificat e erën e gjakut të derdhur për këtë liri, nuk kanë si të mos përmenden ata që dhanë jetën për të mos dekur kur. E njëri nga votrakët me vargjë lavdije, kujtoi edhe familjarin e tij dëshmor. Neri ja, zemra i tërë, neri për këtën, të nëzë azugët, a grune për nëftarë, dajme është e pisë për ka unë dhe rime, jam për frëk, thot, a grëk në sti, që ne në ndarë me ndere në zike, në abdit dhe smurve që manita. Për mama dhe të vegjël, por të njohur mirë me historinë e lavdishme të kombit shqiptar, atësa dhe pse mbi zotronin ngjyrat kaltër dhe verdh, nuk ishin harruar simbolet e tjera kombëtare. Shumë një natë e vështirë, e kam kalu brenan, se më kalon në ëndër, të pore tonë, bra, unë rita në këmbë, dhe për shëndeta, ata filluan, me pësë për trujet e veta. Zënë ka orë plenon, po u desh me i thonë. Jo, nuk jo me dojë se i keni donë. Më pyet i stërgjyshin, ku e kemi kufinin, ku ma keni donë shkupin, preshevën, ulqinin. Prej lukine njani, ka të gjyshi, o Shqipnia, a ma letë më kalon, më sudrohet komësia. Gjalla po vdek, nuk ka si Shqipnia, ah, Shqipnia. E duke qeni pranishëm edhe nën kryetari komunës së Obiliqit, i Bursh Mjekiqi, voglushit nuk e haruan ta përfshinin edhe atë në performancën e tyre. Armiq që në armiq e nuk bën kur tjetër, por të lutëm vlo, me ma fyqat kufinin e vjetër, se veç Shqipnia etnike e nuk ka tjetër. Mos u të shprëh, edhe nëse rrugën ta shtrim e gjënda, mos u manet, edhe nëse lullë e hedhin për ty, a manetin qëje, e jo vis, mos jetët. Me aktivitete për plot dashuri e patriotizëm, ata përmbyllën festën e pavarësisë.